Një nga mënyrat e mundshme për të ulur tensionet politike mes Danimarkës dhe Shteteve të Bashkuara lidhur me të ardhmen e Grenlandës mund të jetë themelimi i një misioni të udhëhequr nga NATO, i quajtur Roja e Arktikut. Kjo ide lindi kur ambasadorët e Aleancës Ushtarake u mblodhën në Bruksel për të biseduar për çështjen e Grenlandës, ishullit danez, pasi Shtëpia e Bardhë shprehu interesim që SBA ta përvetësojë atë, madje duke mos përjashtuar as mundësinë e ndërhyrjes ushtarake për të arritur këtë qëllim. NATO ka themeluar tashmë 2 misione të ngjashme. Fillimisht ishte Roja e Baltikut, si përgjigje ndaj sabotimeve të shumta në ujore në Evropën veriore, dhe më pas Roja e Lindjes, që u krijua pak pasi një inkursion i madh me dronë rus ndodhi në Poloni. Këto 2 misione janë ende në vazhdim. Ato cilësohen gjithashtu si suksese të mëdha sipas zyrtarëve të NATO-s, por a mund të përsëritet diçka e ngjashme përreth dhe ndoshta brenda Grenlandës? Ministri i Belg i Mbrojtjes Theo Franken e ka mbështetur publikisht idenë, ndërsa Londra dhe Berlini po tregohen gjithnjë më të hapur ndaj saj. Në takimin në Bruksel pati unanimitet për faktin se NATO duhet të rrisë angazhimin në rajonin e Arktikut. 7 nga 8 të shtuquajturat vende arktike janë antar të NATO-s duke përjashtuar Rusinë. Dhe megjithse ujërat përreth Grenlandës tani nuk janë të mbushura me anije ruse dhe kineze, kjo mund të ndryshojë pasi akulli i Arktikut po shkrihet me shpejtësi dhe po hapen rrugë të reja detare.